Sot është ejte, java 15 gjatë vitit liturgjik C. Momenti I shenjtë, lutja e përditshme. Dalëm një moment, e vëdijshme se hyji është këtu. Mendoj se si gjithçka rreth meje, ajri të cilin e marë, I tërë trupim, rezaton praninë e hyjit. Ka situatë prej së cilës nuk do të mund të dilja, më pasur me dashuri dhe jetë. Mirë po, dëshirat e mia janë shpesh herë të fiksuara, të robruara në ilusione, se të gjitha duhet qenë të plotësuara. I kërkoj hyj që në përmjet lirisime, ti bëj dëshirat e mia këngë melodie gjallëruse, të një dashurie plot harmoni. E di që Zoti më do pa kushte. Për këtë arsye me sinqeritet, e vështroj ditën që po kalon, ngjarjet dhe përjetimet. A ekziston diçka që duhet të jem mirënjohëse? Atëherë, do të shpreh ndjenja falënderimi. Nëse ekziston diçka që ndihem fajtor, atëherë do të kërkoj falje. Të meditosh fjalën e Zotit, kjo do të thotë që të sillesh rreth një pjesë të tekstit të lexuar apo të dëgjuar. Atë ta përvetësosh, ta spërthesh dhe të zbulosh bashklidhjet. Bibla është një tërësi që plotësohet dhe interpretohet. Në fillim të Biblës thuhet: Fryma e Zotit ende I përmbi ujëra. Pastaj Bota u krijua. Pikërisht ashtu si të leximi apo dëgjimi I Biblës, ndodh diçka re. Për ty, për mjedisin tënd, për botën. E lexoj, e dëgjoj fjalën e Zotit, dhe vërej çka po ndodh në zemrën time. Gjili shejtë si pas Mateot, kapitulli 11, reshtat 28 deri 30. Në atë ko, Jezus I tha, Ejani të kun të gjithë ju që jeni të lodhur prej barës së rënd, e unë do të qlodhë. Merni mbi vetës gjedhën time, e pranoni I t'ju mësoj unë që jam zemërbut e I përvuajtur. Kështu do të gjeni pushim për shpirtrat tuaj. Sepse vërtet, zgjedhja ime është ëmbël e barra ime e lehtë.
Jezusi thot, e janë i tekun. Dëgjoje atë se si po ti thot ato fjalë tani, dhe vëreji ndjenjat që zgjohen në ty kur e dëgjon. Çfarë dëshiron të bësh? Zemërbut e i përvujt. Çfarë mund të të tërheqë të ky Jezus? Çfarë mund të të pengoj? Zgjedha është një korniz druri ose hekuri, që i vendoset kafshëve, qeve, me qëllim për të tërhequr një plug a një karot. Këtu Jezusi na thret për të ndarë me të barën e brengave dhe ndjenjave tona të frikës, sepse ai është krejt i gatshëm për të na ndihmuar që të përballemi dhe t'i menaxhojmë ato, t'i bartim ato më lehtë. Kjo është një ftesë e hapur e Jezusit, i cili është përgjithmonë zemërbut e i përvuajtur. Jezusi gjithashtu i tharet ndjekësit e ti, ta marrin mbi vete zgjedhjen e tij. Sfidën e dishepullimit dhe dëshmimit të krishterë. Nëse dikush do të vi pas meje, le ta mohoj vetveten, ta marr çdo ditë kryqin e vet dhe të më ndjek. Pa thën Luka Ungjëlltar, kapitulli 9, rreshti 23. O Zot, kur kryqi i jetës sime bëhet shumë i rëndë, bëj që gjithmonë të mund të vijë tek ti për të kërkuar ndihmë. Bëj që edhe unë nga ana tjetër të ndihmoj të tjerëve në bartjen e kryqit të tyre. Ta dëgjosh përsëri pjesën e Ungjillit. Kushtoj vëmendje ftesës së Jezusit. Cili është malli tek ai që shprehin fjalët e tij? Ungjilli i shenjtë sipas Mateut, kapitulli 11, rreshtat 28 deri 30. Në atë kohë, Jezusi tha: "E jani tekun të gjithë ju që jeni të lodhur prej barrës së rëndë, e unë do t'ju çlodh. Merrni mbi vete zgjedhën time, e pranoni t'ju mësoj unë që jam zemërbut e i përvuajtur. Kështu do të gjeni pushim për shpirtrat tuaj. Sepse vërtet, zgjedha ime është e ëmbël e barra ime e lehtë."
ndërsa kuptoj se çfarë është duke më rëmbyrë jetën. I flas Jezusit për atë që më bën të lodhur dhe të rënduar. Ka shumë njerëz që preokupohen shumë me brenga dhe prioritetet e veta, prandaj dhe s'janë të aftë të gjejnë kohë as për lutja. Do t'ja paraqes Zotit këta njerëz duke lutur që duke dëgjuar fjalën dhe thirrjen e Jezusit, të mund ta heqin atë barrë. Nëse jam e sinqert, duke folur për shqetësimet e mia, e zbuloj afërsinë e Jezusit dhe se si butësisht dhe me dashuri lejon që shpirti im të banoj në të. Lodhja dhe ngarkesat ndodhin në jetë. Jezusi kërkon t'i ndaj ato me ty, në vend që të të lërë të luftosh vetëm. Fliti me të për këtë. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e Shkrimit Shenjt. Sundimi mbretit shpëtimtar që po vjen, jo vetëm që do të sjellë siguri, dhe që do të pranoj çdo person që ndihet i humbur dhe i braktisur. Mbretëria e Krishtit premton gjithashtu çlirim dhe mbështetje për ata që mendojnë se jeta është bërë shumë e vështirë për ta. Jezusi e kupton se cilin prej nesh më mirë se sa ne e kuptojmë veten. Zemra ti e butë dhe e përvujt vjen tek ne. Ky pushim, ndjenja të qenurit i pranuar, eliminon lodhjen dhe na rikthen forcën. Nuk ka asnjë çudi këtu. Vetë Zoti shpëtimtar është forca jonë. Të yën që jenë qëllë, u shëndrov të emryt, artë mbretria jote, u bëvë të vullnesta jote, si në qëllë ashtu në tokë, bukën tonë të përdishme na i epsot, na i falë faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në lëron nga i keqi. Amen. Lavdiatet e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen.